Tirana për të transmetuar starin e basketbollit firak, Vilson Galani, 50 vjeç. Shefi i klubi sportiv Lili Gërmadha më pas foli për këtë talent. Në gjithë mora rasti mund të hapë të mërë me kajtë të zrushme, në radhë parë në emrin tim personal, në stafin që unë drejtoj, dhe të gjithë tifozëve firakë, sidomos ata që bërtasin tepër para Arena Firake, i urojmë Vilsonit jetë të gjatë dhe i plotësofshin dëshirat dhe ëndrrat e tija. Vilsoni është ato plejada që i dha emrin qytetit Fierit. Po të pyesë sot, çfarë lloj sporte mund të vazhdojnë në Fier? Ne themi me krenari më të madhe që tradita e ekipit basketbollit, meshkuj, të cilët të traditë e krijuan kjo plejadë me Vilson Gallanin, me Mir Priftin, me Agron Profkën, me Gajo Angjelin, Bardun Angjelin, Arben Pashën, edhe një tjetër që nuk mund t'ja përmend. Prandaj ju uroj Vilsonit jetë gjatë dhe suksese dhe i plotësofshin gjitha dëshirat dhe ëndrrat e tija.